Pas fitimit të betejës së parë, ato brenda radhëve të partisë së tij, kandidati republikanëve François Fillon është hedhur menjëherë në kërkim të mbështetjes së francezëve për presidencën. Ish kryeministri në fjalimin e mbajtur pas fitores në balotazhin me Alain Juppé deklaroi se do të ndërtoi një shoqëri më të drejtë. I falenderoj të gjithëve për mbështetjen dhe besimin. Nëse populli francez do të vazhdojë të besojë tek unë, do të përpiqem të respektoj kontratën e të tregojmë sa më dinjitos. Do të marr përsipër një sfidë të pazakontë për Francën, duke thënë të vërtetën dhe duke ndryshuar tërësisht përmbajtjen e saj. Kandidati më i moderuar Juppé përgëzoi kundërshtarin për fitoren bindëse dhe premtoi se do ta mbështeste atë në përpjekjen për të zgjedhur president. Fillon ishte favorit për të fituar garën pasi siguroi 44% të votave në raundin e parë, ku mori pjesë edhe ish presidenti Nicolas Sarkozy, por pa mundur të marrë shumicën. Betejë e radhës, ajo më vendimtarja, pritet ta përballë me kandidaten radikale të së djathtës ekstreme Marine Le Pen në muajin prill.